Pas tamponëve që nuk japin rezultatin e sakt, vijnë denoncime edhe për testet serologjike. Një antar i personelit shëndetësor i vet laboratorit të QSUT-s testohet tek laboratori i QSUT-s dhe del negativ. Përsëri testin serologjik tek Spitali Amerikan dhe del pozitiv. A kemi problem me procedurat e testimit apo kitet e përdorura? Si ka mundësi që njëti test del me rezultate të ndryshme në dy laborator të ndryshëm? Kjo qeveri nuk është përgjigjur asnjëherë pyetjes se apo përdor testet e marra nga Kina, të cilat për shkak se nxirrin rezultat fals, u kthyen mbrapsht nga Spanja, e para e më pas vendet e tjera të Evropës. Akoma më serioze është situata pasi mbetemi vendi me numrin më të ulët të testeve në rajon, edhe ato me rezultate të dyshimta. Serbia, 80.519 teste për 1 milion banor. Mali i Zi, 58.515 teste për 1 milion banor. Maqedonia e Veriut, 51.300 teste për 1 milion banor. Bosnia-Hercegovina, 43.910 teste për 1 milion banor. Shqipëria, 13.033 teste për 1 milion banor. Hapësirën e intervistës së ditës në vijim do ndalemi dhe do t'japim më shumë detaje përse përket këtij denoncimi që sapo ndoqët të bërë nga ana ish deputetit Partisë Demokratike Bars Fahia, po kështu do ndalemi dhe tek mënyra se si po shkon kjo situatë lidhur me problemet që lidhen me menaxhimin e pandemisë së COVID-19. Un kam në komunikim të drejtë për drejtë zotin Spahia. Përshëndetje. Përshëndetje. Ndalemi fillimisht dhe japim disa detaje më shumë që lidhen pikërisht me këtë denoncim. Një denoncim që lidhet në fakt me teste serologjike, por merrni si shembull një pacient. A është një dhënë e mjaftueshme për të hedhur poshtë pra të gjithë mënyrën se si shkon situata me testet serologjike? Shiko, është një denoncim i cili ne na mbrim nga personel mjekësor, dhe është një shqetësim real, jo vetëm i sotëm, por ka kohë në fakt të cilë denoncimet të tila në mërin në mënyrë të vazhdushme dita ditës prej muaj shtashmë dhe janë akoma më shqetësuese kur pasurojnë shqetësimet të personelit shëndetësor si që thash. Me të drejt, rasti konkret para që një ekzaminim apo një testim të një personeli të laboratorit i cili me njëherë në basi ka kryer të testim në laboratorin e Qendrës Spitalore Universitare Nën Tereza, në harkun e një ore, brenda ditës, është e ka ribërë në një spital privat, në spitalin amerikan konkretisht, dhe, dhe rezultati ka qenë i ndryshëm nga ai i pari. Kjo hellhije të forta dyshimi, sigurisht në saktësin e këtyre ekzaminimeve, sidomos në strukturat shëndetësore, dhe bëhet akoma më shqetësues ky fakt kur në kuadrin e një apo në kontekstin e një errësire të plot informative për sa i përket prejardhjes së këtyre testeve, cilësisë së këtyre testeve nga ana e strukturave shëndetësore shqiptare. Do duhej që dikush, një përfaqësues i Ministrisë së Shëndetësisë apo i Qeverisë Shqiptare të jepte një informacion të sakt nga kanë ardhur këto teste, të jepte një informacion të sakt mbi cilësinë e tyre, mënyrën e marrjes së tyre, në mënyrë që të garantohej publiku shqiptar, qytetari shqiptar, pacientët shqiptar mbi seriozitetin dhe vërtetësinë e këtyre testimeve. Po për sa kohë, siç e them vazhdimisht, ka një errësirë të plot në këtë drejtim, atëherë dyshimet shtohen shumë dhe për fat keq marrin edhe trajtat e besueshmërisë. Në fakt, Partia Demokratike ka kohë që e denoncon këtë aspekt, e kemi denoncuar vazhdimisht edhe me testet e tjera, pra me tamponet, cilësinë e tyre, numrin e lartë apo përqindjen e lartë të rezultateve falso. Të gjitha shqetësimet të cilat për fat të keq, siç kemi pas rastin të gjithë, ti shikojmë gjatë tyre muajve kanë në vesh shurdhër, akoma së të kësaj dite nuk kemi një prononcim të qartë mbi cilësinë e tyre, mbi prejardhjen e tyre, mbi origjinën dhe mënyrën e marrjes së këtyre testeve. Duhet ta kemi, duhet të jemi koshient që rreziku i marrjes së të testeve falso apo jo të një cilësie të duhur ka qenë ekstremisht i lartë dhe unë jo me koti referohem shembullit të Spanjës e cila në fillimin e kësaj pandemie u përball me një fenomen
pikërisht të testeve falso. Pra, e mbani mend besoj rastin kur Spanja kishte porositur rreth 100 milion teste dhe u detyrua t'i kthente mbrapsht pikërisht për mungesën e cilësisë apo faktin se ishin teste falso të cilat vinin nga Kina. Kur një problematikë e tillë me një problematikë të tillë përballet një vend si Spanja, një vend i Komunitetit Evropian, imagjinoni se çfarë mund të ndodhë në Shqipërinë tonë në mungesë të plotë, siç e thashë më përpara, të informacioneve nga ana strukturave përgjithëse për prejardhjen e këtyre kiteve apo për nivelin e cilësisë këtyre kiteve. Në burime konfidenciale, zoti Spahia, ka informacion në fakt se për çfarë kitesh përdori në... Burimet konfidenciale janë akoma dhe më shqetësuese. Ma specialist të fushës në shprej vazhdimisht shqetësimi dhe dyshimi i madh që këto kite mund të jenë pikërisht sasi të dhuruara apo të ardhura nga Kina, pa asë dhe një loj garancie se janë të standarteve të duhura apo të cilësisë të duhura për të garantu një rezultat mbrenda atyre limiteve që parashikojnë vendet e zhvilluara të vërtetësisë. Pasi dihet, është qartë që testi në vetvete ka një përqindje pasaktësie jo të vogël, por sigurisht që duhet të qëndrojmë mes disa limiteve të pranueshme dhe jo të përfundojmë me përqindje pa vërtetësie të përshqetësuese siç është në rastin e kiteve falso apo atyre të njësisie të për dopë që vinë zakonisht nga vende si Kina. Akoma më shqetësuese, thashë dhe më përpar, bëhet fakti i mungesës së plotë informacion nga ana strukturave përgjithëse. Duke kjo i shtohet një situatë të rëndë problematike përsa i përket numrit të ullët të testimeve që realizojmë sot, edhe sot e kësaj dite masi situata ka madhë një përketësim galopant, do të thoja unë, merë një rritje të jashtëzakonshme të numrit të personave të prekur, të konfirmuar të prekur, por edhe për fat keq një rritje të jashtëzakonshme të numrit të pacientëve apo personave të cilët fatkeqësisht ditët e fundit humbën jetën. Qartë, gjashtë që numri i tyre ditën e sotme, por dua të ndalem pak më vonë te kjo, duke mbetur pa dhe pak te testet. Ndjes që ndërpres, por dua të ndalem tek një detaj që është publikuar vetëm pak minuta më parë nga Ministria e Shëndetësisë në përditësimin e informacionit për situatën e COVID-19. Ndër të tjera, thuhet që në dy spitalet COVID-1 dhe COVID-2, përveç pacientëve të konfirmuar pozitiv me COVID-19, vijojnë të marrin trajtim pacientë të dyshuar nga ana imazherike si të prekur nga COVID-19, të cilët po trajtohen si pas protokolleve. Ndalemi pak tu. Ka pasur shumë rastet të tila, pra që tamponi ka rezultuar negativ dhe më pas për mes examinimit imazherik ka rezultuar në fakt që pacienti ka qënë me COVID-19. Kjo ka të bëj me diagnozën e COVID-19 që letemi funksionon ndryshe tek se cili pacient nga një pacient tek tjetri, apo ka të bëj me kitet si kundër ju thoni? Ajo, e para dëshiroj të theksoj faktin që Ministria e Shëndetësisë po reagon në bazë denoncimeve tona pikërisht për faktin që në, sidomos në spitalin COVID-2, pra Shefqet Ndroqi, ka një numër jashtëzakonisht më të madh pacientësh të prekur nga koronavirusi se sa që janë të deklaruar nga shifrat zyrtare të Ministrisë së Shëndetësisë, të cilat u referohen vetëm pacientëve të konfirmuar nga testi nga tamponi. Për fat të keq, e para nuk u realizohet të gjithë personave të cilët shfaqin simptomat dhe problematikat e prekjes nga koronavirus, por në shumë raste, si që thate dhe ju, kemi shpeshherë rezultate negative dhe atëherë kur simptomat janë evidente. Dhe kjo për disa arsye, dhe kthehemi pikërisht tek pika e parë që diskutuam, pra besueshmëria e këtyre testeve, e cila baret sigurisht nga cilësia e tyre, por edhe nga pastaj kompetenca e personave të cilët e marrin, e realizojnë testin, e kryen pra testin, dhe kam fjalën për personelin mjekësor, i cili sigurisht duhet të jetë
i trajnuar, i mirë trajnuar, i stërvitur dhe në gjendje të madhë në mënyrë adekuate testin, tamponin në rastin konkret dhe të krye procedurat e duhura. Pra ka disa aspekte, por sigurisht që ndikon njërë zakoni shumë në përgjigjen reale apo false cilësia e testit dhe këtu këthehemi prapë të ka i dyshimi i fort i jërë zakonë shumë të cilin tashmë nuk e kanë vetëm qytetarë shqiptarë, por edhe profesionistët e fushës mbi cilësin e testeve që po realizohen sot në Shqipëri. Si pas jush nuk qëndron pra argumenti që është dhënë shpesher nga mjekët, që infekcioni kalon në piesën pulmonare dhe ndajnë rezulton negativ në tampon. Ekziston? Ajo ekziston, e thënë nga specialistët, ajo ekziston gjithmonë si mundësi, por ka një përqindje të caktuar. Pra, ne po flasim tu për disa, për një përqindje jashtëzakonisht lartë të testeve negative apo false negative, na bën të reflektojmë kur persona me simptomatikë evidente të prekjes nga koronavirusi dalin me një përqindje jashtëzakonisht të lartë, në një përqindje jashtëzakonisht të lartë dalin negativ, atëherë sigurisht ne duhet të kërkojmë këtë problematikë, duhet ta kërkojmë tek cilësia e testeve apo tek mënyra e duhur apo e gabuar e marrjes së testin nga ana e personelit shëndetësor. Por kryesisht duhet ta kërkojmë tek cilësia e testit. Pasi ajo që thoni ju është një përqindje mënyra e kapjes apo jo të virusit në fytin e pacientit apo jo është një përqindje e cila merret në konsiderat dhe është lehtësisht e parashikuar. Ne flasim këtu për përqindje negativitetit jashtë normave normale apo atyre të parashikuara nga specialistët e fushës apo rregullat ndërkombëtare të përcaktuara çan nga specialistët. Në rastin konkret ajo çfarë është shqetësuese në Shqipëri është përqindja e lartë e negativitetit edhe atëherë kur qytetarët shfaqin shenja dhe simptoma krejt evidente dhe kjo bën të dyshosh patjetër pastaj tek cilësia e testeve dhe numri i jashtëzakonisht i madh i pacientëve të cilët ndodhen të shtruar në rastin konkret i referohem spitalit Shefqet në Roshi, të cilëve nuk i bëhet testi edhe pse paraqesin në sheja dhe simptomatika evidente të prekjes nga koronavirusi. Keni denoncime konkrete për këtë të fundit? Absolutisht po, dhe madje në shumë prej rasteve, në pothuaj të gjitha këto raste, janë pacientë të cilët në një farë mënyrë janë të konfirmuar në përmjet ekzaminimeve të tjera, si që janë ekzaminimet radiologike në rastin konkret skanerit, të cilët ekzaminim i cili duhet thënë se është me një përqindje vërtetësiet jashtëzakonisht të lartë, madje e kujtoj këtu që në fazën e parë të përballjes vendit tonë fshin Italia me fluksin e jashtëzakonshëm në muajt e parë në pikun e pandemisë, ekzaminimi radiologjik nëpërmjet skanerit ishte një ekzaminim vendimtar, ishte në një farë mënyrë konfirmues madje i prekjes së pacientëve nga koronavirusi. Pra, duhet marrë seriosisht në konsiderat. Ne vazhdojmë sot e kësaj dite me një numër jashtëzakonisht lartë, si që thash, pacientës të konfirmuar nga skaner si COVID, nuk deklarohen vetëm se nuk u bëhet testi apo tamponi për të konfirmu pozitivitetin e tyre. Dhe kjo kam përshtypjen se është... Nuk bëhet se nuk mundemi, pra, kaq kapacitet kemi, apo çfarë? Kam përshtypjen se nuk është vetëm çështje pa mundësie përsa i përket kapaciteteve, cila edhe kjo qëndron absolutisht po, por është e ndërthurur me një politikë të qartë të ndjekur nga ana strukturave drejtuese të Ministrisë së Shëndetësisë apo Qeverisë Shqiptare për të mbajtë sa më të ultë numrin e personave të prekur në mënyrë që të mos dalë në pah dështimi plot i këtyre strukturave, i strukturave qeveritare, pra në menaxhimin e situatës prekjes populatës nga koronavirusi. Unë duha të theksoj faktin që është evidente të animë, faktin që ka një dështim total
përsa i përket rritjes së numrit të testimeve, pra gjurmimit, identifikimit dhe izolimit të rasteve. Kjo do të ishte absolutisht detyra e të gjitha strukturave të shëndetësisë shqiptare. Në këtë drejtim duhet të insistohej jashtëzakonisht shumë paralelisht me rritjen e kapaciteteve tona trajtuese, si që janë rritja kapaciteteve të reparteve të terapisë intensive dhe reanimacionit, të cilët janë afër pikës kolapsit total dhe them me shumë shqetësim dhe me shumë keqardhje për te çdo sakrifice të jashtëzakonshme që po bëjnë sot personeli shëndetësor dhe mjekët, kolegët tanë. Jemi në pranë një kolapsi të plot të këtyre reparteve, të cilët gjenden në një fluks të jashtëzakonshëm, qytetarë është prekur shpeshherë edhe me simptoma dhe me gjendje të rënduar për fat të keq, pasi nuk po funksionon komplet zinxhiri i përgjegjës për trajtimin e kësaj situate. Shumica e qytetarëve po detyrohen po të abandonuar në shtëpitë e tyre, pa një nuk e di, më dëgjoni? Po, ju dëgjojmë shumë qartë, po ju lë pak kohë, ndoshta sa të nëse no, po që të jetë komunikimi normalisht. Po, mund vijojmë komunikimin së bashku, ju dëgjojmë. Do duhet që e gjithë struktura shëndetësore të kishte funksionuar në mënyrë që të garantohej ulja në minimum e fluksit të qytetarëve të prekur, sidomos atyre me simptomatik të rënduar tek repartet e specializuara. Kjo është evidente tani më që në këtë aspekt kemi dështuar. Kemi një ezaurim dhe unë kam për fat të keq komunikimin me kolegët tanë të këtyre reparteve të terapive intensive të tjere. Kam të vazhdueshëm të përdit që janë gati të ezauruar, jo vetëm psikologjikisht, pasi përballen prej muajsh e muajsh të tërë me një situatë tepër të rëndë, me një gjendje ekstremisht të vështirë, por edhe fizikisht me orare të shtesë zgjatura, me ditë pa ndërprerje ofrimi të shërbimit. Dhe në këtë aspekt do duhet që strukturat përgjithëse të merrin masat urgjente adekuate në mënyrë që të rriteshin kapacitetet, jo vetëm për sa i përket strukturave apo aparaturave, por edhe për sa i përket personelit mjekësor të specializuar, si ati mjekësor, ashtu edhe ati infermieristik, për të përballu trajtimet në reparte me specializim, apo atyre që quhen altamente specializati, si që janë terapitë intensive dhe reanimacioni. Dekord, është të në fakt që, po duat ndalem pak më vonë këtu, që tash më hynë në skemën e gjithë protokollit, pra edhe mjekët e familjes, po kështu, po me ndohet që të ndodhë ajo qëfar edhe ju keni sugjeruar vazhdimisht që të futen në sistem spitalet rajonale. Po për para kësaj, ka disa të dhëna që janë publikuar ditën e sotme, që vinë nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, si pas të cilave, studime që janë kryer si nga OBSH dhe nga institucionet të tjera, kanë vërtetuar si Shqipëria ka nivelin më të ullët të trupës mjekësore në vend në raport me popullsin, por pavarësisht kësaj, vendi ynë ka marrë sasin më të ullët të fondeve nga Bashkimi Evropian që ka vënë në dispozicion krahasuar këtu me vendet e rajonit. A pengon kjo situatë në përballimin e gjendjes në cilën ndodhemi ne dhe që me cilën do të përballë çdo qeveri e mundshme dhe çdo ministri i shëndetësisë e mundshme? Po, sigurisht, por ka një, duhet të qartësojmë në diçka këtu. Ne është e vërtetë që kemi një problematik të jashtëzakonshme për sa i përket personelit mjekësor, infermieristik, por duhet ta kemi të qartë edhe arsyet se pse kemi një situatë të tillë. Sigurisht që Shqipëria mund të ketë pas problematika edhe para qeverisjes aktuale për sa i përket personelit, por mos harrojmë se vetëm gjatë viteve të fundit, gjatë kësaj qeverisje të Partisë Socialiste, kemi pas largime me qindra të personelit mjekësor dhe infermieristik në shifra jashtëzakonisht alarmante nga Shqipëria. Gjë e cila pa dyshim që reflektohet edhe sot në shifrat dhe në numrat dhe përqindjen e mjekëve dhe personelit mjekësor në raport me popullsinë shqiptare.
Pra, kjo nxjerr edhe një herë tjetër në pa mungesën apo dështimin e politikave për të stimulu qëndrimin e mjekve shqiptar dhe infermierve shqiptar në vendin ton, nxjerr në pa politikat e munguara të kësaj qeverisë dhe të Ministrisë së Shëndetësisë konkretisht për të garantu ofrimin e shërbimit, qoftë edhe për sa i përket numrave të personelit shëndetësor ndaj qytetarit shqiptar, në vend që të ishte Shqipëria sot me një numër disa herë më të madh mjekësh dhe infermierë, fatkeq përballemi edhe me fenomenin e emigrimit në masë dhe largimit nga Shqipëria në masë të personelit mjekësor infermieristik, i cili padyshim reflekton pastaj edhe rënjen e ofrimit të shërbimit ndaj pacientëve dhe qytetarëve. Fondet më të ulta pastaj të vëna në dispozicion nga Bashkimi Evropian, sa pengojnë në këtë situatë? Jashtëzakonisht shumë, padyshim që do të ishte një ndihmës e madhe dhe ne kemi thënë vazhdimisht, madje duhet të kërkohej ndihma dhe ndërhyrja, asistenca në gjitha format e miqve tanë ndërkombëtar, por unë kam përshtypjen se asgjë më shumë se sa mosbesimi në mirë menaxhimin e këtyre fondeve nuk bën apo nuk... Mirë, më sinjalizojnë nga regjia në këto momente që kam të pamundur rilidhjen me zotin Spahia, do të shkëputemi në këto moment.